Vlasnia do të kërkoj maksimumin e pikve në transfer të ndaj Apolloni Seferit. Skuadrë shkodrani në të gjitha për balët e dejta nishme, ndaj kësaj skuadrë ka arritur vetëm fitore. Kjo për faktin se Apollonia ka qënë një për kundështarve të drejt për drejt për mbjetes, por kjo në deshi nuk e ka rëndësi në sfidave të kaluara. Vlasnia nuk luan me për mbjetes, prandaj dhe ekipi shkon me qetë në këtë drejtim. E kundet për të për fjerakët të cilët e shikojnë si në vendimtare për fatin e tyre në kategorinë superiore. Nisur nga kjo, Trenja i Luan Smijani e di vërshqisin e kësaj përbalje, por kërkon një rezultat pozitiv. Për ne është e rëndësishme, për saj përket të Apollonis, së në interesën, sepse po me po pikpamje në mjetes, e të trepikshi mjetes për ta, edhe për anrat e tyne, kurse për ne është një trepikshi rras, një rezultat pozitiv, që një në qënë mati e për moralin, po ashtu edhe atë objektiv në thojzë asë që ja vu vetes, për me ka bëndin e gjashtë. Dërë të tjera, Zmiani ka folur edhe për një vizit që i ka patë në malin e zi për të përshguar disa letarë. Pra të njeri ku që bluve e pranon se dajtuësit janë duke menduar për disa përforcime për sezonin e artë shumë. Kena shku, kena pa një neshe gjysë finalit kupës për të gëritës, me të thonë drejten nuk ishte në i gjatë për me pa, sepse na kena diskutuar dhe kena thonë ma për poran që lëjtarë që do të vinë, që, që do të vin, do shihen me lupë, kuptimin e mirë të fjallës, do të vinë që të kenë diferencen me këta djemë që i kenë akto. Normalisht që do të synojnë për me patë, po në tregun Maladesë po ashtu dhe të Kosovës. Vlasnje do të kërkojë maksimumin e mund shumë në ndeshën e sështundës nda e polonis, edhe këtë herë në sunë do të aktivizohen lëtarë të rinë. Një rezultat pozitiv do të bëndë që vlasnje të afrojë me shumë e vendin e gjashtë, por në rast dështimi, skuadra nuk rëzikon rëndin nga kategorie superiore.